Në këtë insert, do të njihemi me shenjat e horoskopit që nuk durojnë kur dëgjojnë të flitet keq për ta. Janë disa shenjat e zodiakut që ofendohen shumë lehtë nëse thua diçka të keqe për personalitetin e tyre apo sjelljen. Bazuar në karakteristikat e personalitetit të secilit shenjë, me siguri do mendoni se ata që preken më shumë janë Luani, Dashi, Demi, Britjapi apo Akrepi. Por jo, do të habiteni kur të merrni vesh se cilat nga shenjat janë ato. Si pas astrologëve më të famshëm, shenjat që preken janë pa dyshim peshqit, peshorja dhe shigjetari, po e dëgjuat mirë, peshqit e ndjeshëm. Nëse shkuani diçka me të cilën nuk janë dakord, bëhen peshkaqen. Gati për të gëllaburuar këdo që guxoj të thoshte ndonjë gjë për shenjën e tyre. Peshorja gjithmonë e sjellshme të kërkon të flasësh, ndërsa shigjetari, i cili zakonisht nuk i kushton vëmendje dhe është në botën e tij, befas, bëhet shumë i interesuar për atë që po thuhet.